Nga 6 gjykatat e apelit që kanë ekzistuar deri më tani në Shqipëri, do të mbetet vetëm një e tillë ku do të angazhohen 70 gjyqtar. Ministri i Drejtësisë Ulcimania në prezantimin e draftit të një tryezë posaçme ka theksuar se kjo reformë do të rrisë cilësinë e shërbimit, argumentin që ky institucion do të funksionojë vetëm në Tiranë. Mania ka justifikuar me përqendrimin e popullsisë në kryeqytet. Tashmë është koha e dur që me investimet që kemi kryer për sistemin gjyqësor të përkthehen në përfitime për qytetarët që duhet të rokasin në dyert e gjykatave dhe të prokurorive. Ne duhet garantojmë që qytetarët të marrin drejtsinë në kohën më të shpejtë mundshme nga një gjyqësor i pavarur dhe i paanshëm. Një nga instrumentet që ne kemi në dorë për të rritur shpejtësinë që qytetarët të marrin zgjidhje të çështjeve të tyre është pikërisht harta e re gjyqësore që ne e prezantojmë sot. Në këtë kuadër, me qëllim optimizimin dhe rritjen e produktivitetit të gjykatave, paraqesim sot këtë propozim të përbashkët me Këshillin e Lartë Gjyqësor për rishikimin e hartës gjyqësore në Republikën e Shqipërisë. Rishikimi i hartës gjyqësore nuk është vetëm një detyrim ligjor, por më së pari është një proces thellësisht i diktuar nga realiteti i sistemit gjyqësor Shqipëri, me synimin e qartë për të garantuar ruajtjen e një balance drejtë midis garantimit funksionimit efektiv të sistemit, si dhe mundësimit të aksesit në drejtësi për të gjithë qytetarët shqiptarë. Pavarësisht se selia e gjykatës mund zhvendoset, Këshilli i Lartë Gjyqësor do duhet që të kujdeset që në godinat ekzistuese të gjykatave të ruajë një sportel për të gjithë qytetarët, ku mund të paraqesin kërkesë paditë apo kërkesat e ndryshme që lidhen me gjykimin e çështjeve, si dhe të marrin shërbime të tjera nga administrata e gjykatës. Ky propozim është balancimi më i mirë i tre objektivave: afërsisë gjykatës me individin, përdorimit me efektshmëri të burimeve publike, si dhe rritjen e cilësisë dhe përshtatshmërisë së shërbimeve të ofruara për qytetarët. Po ashtu, nga 22 gjykata të shkallës së parë do të mbeten vetëm 12 të tilla, e për këtë përfaqësuesit e drejtësisë shprehen dakord, pasi sipas tyre është e vetmja mënyrë për zgjidhjen e situatës së krijuar pas shkarkimit dhe dorëheqjeve të rreth 40% të gjyqtarëve dhe prokurorëve si pasojë vettingut. Aktualisht jemi duke shkruar drejt një drejtësie ambulante. Kjo është një kosto e madhe për sistemin. Kosto jo vetëm financiare, por kosto në cilësinë e munguar të shërbimeve dhe motivimit të gjyqtarëve, të cilët duhet të mbajnë jo vetëm ngarkesën e kolegëve të larguar brenda gjykatës, por edhe në gjykatat e tjera. Nëse referohemi ngarkesës së gjyqtarëve për gjykatat në këtë vit, mund të themi që kemi shkuar në një mesatare rreth 640 çështje për gjyqtar, pa përfshirë këtu ngarkesën që ka gjykata e lartë. Këmbanda në faka koqë po bie. Prej më se një viti e kam ngritur këtë shqetësim me secilin prej jush. Diskutimi nuk është të fitosh apo të kesh të drejtë. Sot në fakt jemi shumë vonë. Madje edhe harta e propozuar nuk do të jetë mjaftueshme për të stabilizuar humbjet që ne kemi në sistem. Ndërhyrje të tjera duhet të artikulohen sa më shpejt dhe do të jetë nevojshme për të shmangur kolapsin. Edhe gjykatat administrative do të reduktohen, nga 6 shkallës së parë do të mbeten vetëm 2 në Tiranë dhe 1 në Lushnjë. Implementimi do të jetë me faza dhe qeveria garanton zbatimin e plot kësaj harte. Cila do të jenë kostot financiare, ne e kemi bërë të qartë raportin tonë si majorancë në lidhje me reformën në drejtësi. Edhe harta e re gjyqësore është përkthim i ligjit për organizimin e pushtetit gjyqësor të miratuar në vitin 2016 me realitetin shqiptar. Drafti i paraqitur do të vazhdojë me konsultimin publik, më tej do të kalojë për votim në qeveri dhe në përfundim në parlament, vetëm 6 muaj pas hyrjes në fuqi do të vihet në zbatim. Reforma erdhi si pasojë mbi ngarkesës me dosje, ku vetëm në Tiranë rezultojnë të jenë mbi 28.000 të tilla.